Të nderuar shikues, përshëndetje. Jeni me edicion në lajmeve të orës 13:00 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë certifikimin e rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve të 14 shkurtit. Sipas rezultateve, Lëvizja Vetëvendosje ka fituar 50.28% të votave. Partia Demokratike e Kosovës ka fituar 17%, Lidhja Demokratike e Kosovës ka fituar 12.73%, ndërkaq Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës ka fituar 7.12%. Lista serbe ka fituar 10 vendet e rezervuara në Parlamentin e Kosovës, ndërsa 10 vende u takojnë pakicave jo serbe. Certifikimi i rezultatit vjen pasi Gjykata Supreme ka mbyllur çështjen e ankesave, duke hedhur poshtë të gjitha ankesat e subjekteve politike dhe kandidatëve për deputet. Edhe pse puna e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në këtë proces zgjedhor është shoqëruar me sfida të shumta, duke filluar me kohën e shkurtër në dispozicion për të organizuar zgjedhjet, me situatën me pandemi, me numrin më të madh të fletëvotimeve të ardhura nga diaspora, por edhe me problematika që në të shumtën e rasteve padrejtisht i faturohen KQZ-s, mund të them se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka arritur që të përmbush detyrimet e veta kushtetuese dhe ligjore për organizimin e këtyre zgjedhjeve dhe për shpalljen përfundimtare të rezultateve. Nga këtu duat i drejtohëm deputetve të legislaturës së ardhshme, subjekteve politike, që reformën zgjedhore të mos e lënë në udhkryq, për t'i japin rrugën e duhur, KQZ-ja është e gatshme për të dhënë kontributin e vetë profesional në këtë reformë. Shefi BE-s në Kosovë Tomas Zunjo ka përgëzuar KQZ-n pas certifikimit të rezultatit të zgjedhjeve për më pak se një muaj. Ambasadori Zunjo ka shkruar se pe që institucionet e Kosovës të formohen shpejt dhe të punojnë për popullin e Kosovës. E vlerësoj që KQZ ishte në gjendje të certifikon të rezultatit të zgjedhjeve më pak se një muaj pas ditës së zgjedhjeve. Pres që institucionet e Kosovës, parlamenti, qeveria dhe presidenti të themelohen së shpejti dhe të fillojnë të punojnë për të mirën e popullit të Kosovës, ka shkruar ai. Pas certifikimit të rezultatit, si pas kushtetutës së Kosovës, presidenti i Kosovës në këtë rast, ushtruesja detyrës së presidentit Vjosa Osmani, brenda 30 ditësh duhet të thërrasë seancën e parë të kuvendit në mënyrë që të formohen institucionet e dala nga zgjedhjet e 14 shkurtit. E të djelën 320 delegatët e Lidhjes Demokratike të Kosovës do të zgjedhin kryetarin e ri të partisë. Në garë janë 4 kandidatë: Lutfi Aziri, Anton Çuni, Lumir Abdigjiku e Besjan Mustafa. Sipas analistëve, 4 kandidatët përfaqësojnë rrymat e ndryshme të partisë, nga ajo vjetër rrugoviane e luftës dhe frymën e re politike. Gara por dhëheqës pason rezultatin e dobët që pësoi kjo parti në zgjedhjet e 14 shkurtit. Analistja politike Donika Emini deklaroi se dialogu Kosovë-Serbia asnjëherë nuk ka qenë prioritet i palës kosovare, por që ky proces duhet të vazhdojë. Sipas saj, kreu i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti, fituesi i zgjedhjeve të 14 shkurtit, duhet të ketë një çansje ndryshe nga elita e vjetër në raport me dialogun. E para dialogu duhet të vazhdojë. Edhe asnjë kryeministër nuk duhet të fshihet pas listës së prioriteteve, sepse dialogu kur nuk ka qenë prioritet për Kosovën. Ne kur kemi hyrë dialog, kemi hyrë sepse ka qenë një proces i shtyrë nga partnerët tonë strategjik, jo që ne kemi dashur si proces, sepse për ne ka përfunduar gjithçka në 2008-ën. Megjithatë, jemi në një proces të ri, i cili politikisht është i pakthyeshëm. Nëse dalim nga ky proces, është ka kosto shumë të madhe politike, kështu që duhet të vazhdoj e para. Si duhet të vazhdoj është problem tjetër. Është një çështje të cilën Kurti tash e ka, ka mbështetjen shumë të madhe nga qytetarët e Kosovës për të udhëhequr një proces të tillë. Si tillë nga Kurti, çka pritet është të mos sjellet si elitat e vjetra politike në raport me dialogun. Çka duhet është të miret kohë që të ndërtohet një pozicion i shtetit në raport me këtë proces, të ndërtohet në transparencë, sepse Kurti ka qenë ai i cili ka kritikuar dialogun pa transparencë, nuk do të kishte kuptim që ta bënte një proces të tillë mungesë të transparencës. E dyta, në vlera dhe në principe. Ish ambasadori i Kosovës në Austri, Sabri Kiçmari, thotë se qeveria e re duhet të fokusohet në iniciimin e pranimit të Kosovës në organizata ndërkombëtare. Ai tha se rruga e Kosovës drejt Bashkimit Evropian është e sigurt, por që procesi integrimit në këtë institucion është i komplikuar dhe afagjat.
Qeveria e re duhet të aktivizohet për të iniciuar pranimin e Kosovës në organizata tjera ndërkombëtare. Tash nuk e di saktë sa do zgjas deri në marrjen e detyrës, por besoj që shumë shpejt mund të iniciohet pranimi në disa organizata ndërkombëtare, për shembull në organizatën botërore të shëndetësisë. Parakushtet për pranimin e Kosovës janë të plota, kërkohet vetëm shumica e thjeshtë të cilën e kemi, dhe realisht nëse gjën e parë që do të duhej të bënte qeveria e re do të ishte pikërisht iniciimi për pranim në organizatën botërore të shëndetësisë dhe pastaj një analizë rreth Këshillit të Evropës, me që Këshilli i Evropës është më delikat, dhe ka dhe organizata të tjera, UNESCO, Interpoli, tek të cilat unë bëj pjesë në mesin e ithtarve të ides kujdesit. Nuk e them këte për herë të parë, kam thonë këte dhe ishë ministrit jashtë në vitin 2015, ne duhet të aplikojmë vetëm aty ku jemi të sigur që pranohemi. E ndërkohë lufta kundër pasurimit të paligjshëm pritet të jetë ndër prioritetet kryesore të qeverisë re. Albulena Haxhiu nga VV thotë se posa të formohet qeveria Kurti, do të procedojnë ligjin për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme në kuvend. Por përfaqësuesit të shoqërisë civile thonë se ndryshimet në këtë ligj mund të jetëson vetëm pasi të ketë përfunduar procesi i vetingut në Kosovë. Menjëherë do të formohet grupi punus, dhe do të adresoj këtë projekt ligj dhe më të tjetë do të aposidoj në kuvendin e Kosovës. Unë uroj shumë që njëti të marrë mbështetje nga kuvendin e Kosovës, dhe jo vetëm nga majoranca, do të thënë nga grupi parlamentarëve të vendosjes bashkë me ata që do të jenë, do të thënë në koalicion. Mirë po, po them që shumë rëndësishme që dhe opozitat japë sinjalet e veta që për një mend është interesuar që të kontriboj në adresimin e pakos ligjore kundër krimit e korupcionit. Pjesa tek konfiskimi i pasurisë në këtë fazë është besoj vetëm një fushat pas fushate, po që në praktik është përthoj se i pasbatushëm dhe i paralizushëm. Kjo në ratë të parë, pasi që bije në kundështim të kuat me marveshën për stabilizim asociem që ka Kosova me bashkimin evropian. Pika e dytë është që Kosova ka një kornizë ligjore mjaft të avancuar sa i përket sekuestrimit dhe konfiskimit të dobisë pasurore të ftuar përmes veprave penale. Dhe pjesa e tretë është që Kosova gjithmonë ka vuajtur për mungesë vullnetit politik dhe zbatimit të ligjit në mënyrë të drejtpërdrejtshme dhe të pavarur. Mënyra se si proklamohet nga zoti Kurti për të konfiskuar pasurinë, në kupton që e barra e provës mos jetë më tek institucionet e drejtësisë, por tek qytetari. Dhe në këtë drejtim, ky ligj, nëse nesër miratohet, duhet të jetë një vijë prerëse se prej kur do të fillojë të zbatohet. Në këtë drejtim, me një sistem të drejtësisë, i cili është politikisht jashtëzakonisht shumë i ndikueshëm, një sistem i drejtësisë i cili varet nga grupet e interesit, atëherë pa pasur një veting dhe pa e pasuruar këtë sistem të drejtësisë, është shumë herët të fillohet me një iniciativë të tillë. Konsideroj që është një ligj që është gojja kërkues, edhe shëshia civile për një kohë gjatë ka kërkuar që të kemi një legjë të tili cili do të bënte ma aktive në kuptimin e kësaj konfiskimin e pasurisë nga ona e gjukatët. Unë konsideroj që edhe ligjë aktual nuk është ndoj problem shumë i madhë, po ne problemi kemi me gjyqtarë e prokurorë të cilët mendohen ose mundohen që sa më pak të marin ose të konfiskojnë pasuri. Kështu që nëse do të ishte një legjë ashtu që premton lëvizjeve të vendosje, konsideroj që është një legjë gojja i rapt, po me disa ndërhyrje të vogla mund të bëjë një ligj shumë i mirë edhe mund të aplikohej shumë lehtë edhe në Kosovë e të kemi sukses në këtë fushë, sidomos tek pasuria e kundërlish. Në Mitrovicë sot përkujtohet masakra që ndodhi në tregun e këtij qyteti 22 vjet më parë e ku pati viktima dhe qindra të plagosur. Atko, forcat serbe sulmuan me mina hedhës derisa tregu ishte përplot me njerëz, si pasojë mbetën të vdekur 6 qytetarë, në mesin e të cilëve kishte fëmijë dhe gra, ndërsa u plagosën edhe 128 të tjerë.
Përfaqësues të institucioneve komunale dhe asociacioneve të tjera në Mitrovicë, familjarë të viktimave e martirëve, si dhe qytetarë çdo vit mblidhen në vendin e ngjarjes në nderim të viktimave. Pasojat shëndetësore e psikologjike të këtij sulmi të ushtrisë dhe policisë serbe i vuajnë edhe sot shumë prej atyre që ishin atë ditë në treg. Ndrojmë tem të informacionit, sot është bërë një vit nga shfaqja e dy rasteve të para me COVID-19 në vendin tonë. Në një konferencë e jashtëzakonshme, e ftuar nga kryeministrin në atë kohë Albin Kurti dhe ministri i atëhershëm i shëndetësisë Arben Vitia, me datën 13 mars e vitit 2020, ishin konfirmuar për dy rastet e para me SARS-CoV-2. Qeveria mori masa strikte dhe vendi shkoi drejt mbylljes totale. Një vit pas, Kosova numëron 76.110 raste të infektuar, 1.688 të vdekur. Ndërka që numri rasteve aktive është 10.530. Kosova ndryshe mbetet vendi vetëm në Ballkan pa asnjë dozë vaksine. Rritja numrit të infektuarve me COVID-19 ka ndikuar që në kliniken infektive të mbushën të gjitha kapacitetet. Në këtë spital janë të shtrirë 112 pacient, 80% të cilëve janë me oksigenoterapi. Nga dita e djeshme, në këtë klinikë është lëshuar në funksion sistemi qëndrorë i furnizimit me oksigen për të gjithë shtretrit, deklaroi kështu infektologu Izet Sadiku. Në klinikën infektive janë të mbushura të gjitha kapacitetet spitalore dhe aktualisht në këtë klinik janë të shtirë 112 pacient, ku 80% e tyre janë me oksigenoterapi. Ne kemi këtë kapacitet e mbushura, kemi domandon 112 pacientëve, për cilët dikun 80% janë me oksigenoterapi dhe vazhdojmë të jepëm trajtim, por kapacitetet tona janë komplet të shfrytëzueshme tash. Nga dita e djeshme, në klinikën infektive të QKUK-s është lëshuar në funksion sistemi qëndror i furnizimit me oksigjen për të gjithë shtretërit e kësaj klinike. Shumë është lehtësim shumë i madh për edhe për pacientin, por edhe për stafin realisht, se gjithmonë ka qenë panik se në orat 3 natës, 4 natës ka mundur që pacientin me ju shpenzu boca, dhe pastaj nga alarm me nga me thirë bocmenin, të i sa të vjen, sa apo më nësjet me ku, ta është sigur që ajo sfid në ka largu në dhe nuk e kemo ato. Ditët e fundit në Kosovë shtuar numri qytetarëve të prekur nga COVID-19. Shoqata e gastronomëve të Kosovës ka ftuar sot të gjithë pronarët e lokaleve në nivel vendi që në orën 20 të ndalin dritat dhe muzikën për 5 minuta. Kjo në shenjë të një vjetorit të shfaqjes së pandemisë COVID-19 në vendin tonë. Ata përmes një postimi në rrjetin social Facebook përkujtuan ditën e 13 marsit ku shkaktuan shumë viktima, shumë biznese falimentuan, si dhe shumë punëtorë që mbetën pa punë si pasojë kufizimeve të shumta që shkaktoi përhapja e virusit. Këngëtarja Afrim Muçiqi, përfaqësuesi e estradës në Odën e hotelierisë, tha se mbi 50.000 persona kanë mbetur të papunë në këtë sektor. Ai thotë se të gjitha rrugët institucionale janë shterur dhe se nuk kanë zgjidhje tjetër pos protestave, nëse nuk lejohet hapja e restoranteve dhe organizimi i dasmave nga muaji i prill. Shqetësuese është sepse ne dimë fare mirë që sot bëhen 365 ditë kur ne faktikisht kemi qenë të mbyllur, ndërsa nuk e ndim veten fajtor për shpërndarjen e virusit, sepse neve Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik së bashku me Ministrin përkatëse edhe organet përkatëse shtetërore nuk na kanë lejuar që të mbajmë dasma dhe ahengjet, ne nuk e kemi mbajt, kështu që absolutisht nuk jemi fajtor dhe nuk e dim vetëm fajtor për shkak të përhapjes së Covidit. Ndërsa këta njerëz të cilët e kanë bërë këto, kishte me qenë e udhës edhe kishte me qenë ndershme që t'i kërkojnë falje gjithë popullit të Kosovës, që kërkojnë falje gjithë diasporës të cilën e dojnë atë shumë, edhe derdhin lëtë krokodili për ta deri sa të vinë, t'ja omarim parët edhe t'ja omarim ato vota, ndërsa shëndeti qytetarëve tash përshihet në cilën stand ka ardhë. Të ndëruar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Sigurisht për këto dhe informacionet më të reja, do të takohemi në edicionin e zgjeruar të orës 15. Ne ju ftojmë edhe më tutje të vazhdoni të qëndroni me programet e Radio Televizionit Publik të Kosovës.